Kastriot Elizaj 45 vjeç dhe Renaldo Metushi 22 vjeç i kanë shpëtuar një atentati me armë këtë të martë në zonën e Don Boskos në Tiranë. Fatmirësisht, dy personat i mbijetuan atentatit ndërsa u dërguan për mjekim spitalor. Ata ishin duke konsumuar kafe në një lokal, kur një automjet është afruar dhe atentatorët kanë qëlluar me armë nga brënda mjetit. Dritori i policisë të Tiranës, Tonin Voca, i tha se kemi të bëjmë me tre persona, njëri prej tyre shoferi makinës Golf 5, me të cilën janë larguar. Policia Tiranës në ndërtimin e prokurorisë ka ngritur një grup të posaçëm hetimor, i cili në këtë moment dhe po administron vendin e ngjarjes, po mbledh gjitha provat e nevojshme që do t'i shërbejnë hetimit më teshëm të kësaj ngjarje. Gjithashtu, jemi duke kontrolluar në të gjithë zonat për kamerat e sigurisë në biznese dhe kamerat publike. Dy të plagosurit kanë lidhje shoqërore, ndërsa po verifikohet edhe e kaluara e tyre. Njëri prej tyre, Kastriot Elizaj, rezulton të jetë me precedent penal. Policia po punon edhe për gjetjen e autorëve, ndërsa makina me të cilën janë larguar u gjende djegur në periferi të kryeqytetit.